Për të folur fillimisht për deklaratat e sot me të Albin Kurtit, ku ka atakuar Miroslav Lajçak, Bashkimin Europian. Zoti Basha, përse, cilat janë provat që ka Albin Kurti, sa ta po ndjekin linjën e Serbisë? Atëherë faleminderit zonja Çifliku. Përshëndetje edhe për ju. Mendoj se ka dëshmi të mjaftueshme tani më pas gjithë këtyre turneve të bisedimeve që kemi bërë. Unë po i përmend vetëm disa prej tyre. E para kemi në nënshkrimin e marrëveshjes në Bruxelles, ku zoti Kurti pranon të nënshkrojë marrëveshjen derisa zoti Vučić tërheqet nga ajo. Megjithatë, zoti Lajçak premton që nënshkrimi do të bëhet pas marrëveshjes së aneksit të kësaj marrëveshje në Ohër. Edhe në Ohër zoti Kurti pranon të nënshkrojë marrëveshjen, derisa zoti Vučić nuk e pranon atë. Dhe zoti Lajçak pra e vënë në lajthitje shtetin në Kosovës duke mos qëndruar prapa fjalëve të tij. Pas kësaj, siç e dini, zoti Lajçak ka rekomanduar mos ndaj shtetit të Republikës së Kosovës, edhe pse Rusia vazhdon të mos vë sanksione ndaj Rusisë, vazhdon të ushtrojë dhunë dhe terror në Republikën e Kosovës, vazhdon të diskriminojë minoritetin shqiptar në Republikën e Serbisë. Mirë po zoti Lajçak e merr vendimin i anshëm dhe rekomandon vetëm mosa ndaj Kosovës dhe jo Serbisë. Pastaj zëvendës kryeministri i Republikës Kosovës zoti Bislimi ka pasur një takim zonja Çifliku në Bratislavë, ku kanë bërë një pajtueshmëri, një marrëveshje për deeskalimin e situatës siç e referuai zoti Lajçak. Aty ai premton se pas kësaj marrëveshje do të tërheqen mosat dhe do t'i rekomandoj BE-s për tërheqjen e mosave. Kjo nuk ndodh. Pastaj premton që me 14 shtator, më falni, në takimin mes dy presidentëve, ai do të dërgojë një letër ku rekomandon tërheqjen e mosave. Pra, edhe kjo nuk ndodh, përkundrazi, ai i njofton vendet e BE-s se mosat ndaj shtetit të Kosovës po funksionojnë dhe nuk duhet të heqen ato.